Aktualisht rezulton se rreth 2000 hektar tokë janë nën ujë. Mbi 800 familje kanë prezencë ujë në oborë dhe shtëpi. Rreth 300 familje janë evakuuar nga banesat e tyre, prej të cilave rreth 140 familje në komunat Levan dhe Frakull të Fierit, 110 në komunën Novosel të Vlorës, 30 familje në Urën Vajgurore në Berat, 4 familje në Perondi të Beratit, 15 familje në Memalietet e Belenës. Po ashtu, janë shkëtuar duke u larguar nga zonat e përmbytura rreth 10000 kokë bakti. Ndërkohë, situata në hidrocentralin e Banjës është normalizuar dhe aktualisht niveli i ujit është brenda parametrave të sigurisë së nevojshme.